Haide să fii, haide! Jeans-ă ta pot bine, tu ta man, a pot bine, ta man, a pot bine, ta man, șoar nu vrei, vote, a man, se a man, a pot bine, ta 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 man, foarte un gëntra nuë edhe sët kisha pos grupo nuk u... Alla hila kamit mara. Valla, më kamit mara. Po. Po ngullin shukrin. Po ngullin, valla. Jo, ma ngullin aja mund, valla. Mi... Ma kalzoj, ta kamaru shpine e to kon kës mi, kër ka pos kjut kështë. Shpine kamaru e si pas tina. Ma sa ne kër ka prej, kër kër kështë taj në ashtu Shqipri, me shpia shumë e malë. E të sej ke bolla, të mrena. I qështë kam? Sofi. Këtë në regullo, nështim kam bjetë marak mi, po apet mirë këmë bon që këmë rëshurgrinë se shukrija, ko gjallë bon të lëtë, co bon, apesën ka herë ku jam shajtë danë, shkojnë pazare, këtë e në turi, lëpë, lëpë, lëpë. E na, dreni sa të kemë që pak si lëtë, pak e ti, ti që, e nga nga, po ti që sa kubre, e su, pak e. Ja, e ti më sëmë që shtashtë të shtatë të katë, të njëmë shprekë. Po që ta shëshiru pas të okonë më tanë. Po valla qako. Shtatë herë dullëm në takim parë. Po valla qako. Kur nuk rëzikëm e mprejë. Preka pa të kohë komë mprejë. Po qako, e. Se shëshën e toma. Interesant, mu ka hikë ta shtu uta, vërën pak. Ma shukrija ta heu që qishëm. Po qashtë ishte, mirë. A për lodhësh? Po valla qeshë. Qishë për kalën? Mirë për kalën e. Simpatiko konë, kërë e malë popë, simpatiko konë. Kërë e pajqin? Kërë e pajqin? Ja, kona e në konë, në konë i lezeqëm. U konë, për si më në dëshpruje, që aty e mura adhën e të mrakëtën. Ha? Se këta e në konë gjithë dreqin. Fo? Zonë sa të kynjev. Shkeshin vetena. Kalëzue, në akëshyrshin a e. Ja kalëzue tash. Pe kalëzue në ashtin. E kalëzue tani, e si më ngullu ngullin në mësusën. Kalëzue, kalëzue. Jo që kalëzue, e këto që pe kadze nështë gjithë kushe një vetë, tënë moshë këtë në atë ku kanë bunë dishka se shtirë ka, ka po, o konë për me pova në një, se me së me zhjotë, mani një vetë si o konë këne kështë, e në ata shë shu, e përshim konë një farë bire, e mi këshirë që shu e që të kjallësës, ato, mi e po një herë të ordë, erë mësusja. Kur më nuk e të mdoshë mësusën? E amësaj shabile? Jo, he, se, dishysh ku menu që mësusja asë nuk pëshurët. Seriozisht. Se, po, seriozisht, qaq ka qenë hynurë mësusja që dike të në theshej, o, shte mundur kë mësusja me kujtistore, asë nuk kanë buka, asë kur gjo, e të peqi ku më, e këshu, ne. A bënë shkurt për hatër t'juve, kjo edhe në, frikë më ka do të që tash një moment. A gjacim, mirë dita. Kur në djali mirë, a i djali vogël është shëtë me djalin temë. Thashtë që bu, a gjacim, tha, a pe mërë, tha, që të papagallë me aton, që të në ti? Po, me kafaz. Me kafaz, tha, më maru. Thashtë, pse djali, po, për taru, le, se këmë e shku në shku dhe ruma. Pse mërë më taru, thashtë, pse? Se letë e shpia. Se letë e shpia, që për të kalëzaj, valla, tha. Unë im kopak si tinë zanej, momi rishin me Bobin, e Bobi i tha momit, visa shkën djalli në shkull, pa ta hongër zogë nuk e leon. A i shkriti që ka di, tha e që ta prunë e më maru zogën. U, nuk o ko e zogë. Pa jo ko zogë i tunë, zë hajvanë. Ne te hadreqin e se, Sofi. Ajde, kastë.
Ma gjithë i plisht të konë që është në e. I përgast, a? I përgast të din. Po të përgazë e merë do gazë e që të do si e marën e përgazë. Po të bote vaj. A ti për qëta e do ishe, atëre? Jo, na e për të kalëzaj, u konë seksi, i mirë nuk u konë. E ka post një seksi diqysh me shoj që bëjshëm lavë gjithë. Ku e kosh ata seksi që s'po mundë me vrejt, na? Nuk më shumë e ditë, hunën palidhje. Hunën si ka qepë. Për dhe kryin palidhje, veshën palidhje sane, për e ka posë për mrana na e mi panikë. Po, është taj një furt në binaturore. Po, po, edhe qepë. Po, për qëta shukëria, më kështë gjumëti, po qaj, për qëta përën. A jetë, vesh pak, tu pregatit i e për vitin e ri? Po, e të po nëjë sana ja. Po, jena me art skill, ne qemi Mehmeti, Dreni, Fiza, Hasan Kungji, Tasho Bostot. A vetë? A vetë, shumë mirë. Qysh për shkëngjërim? Mirë për shkëngjërim, mirë po... Sot kështë kemi po për këtë vitri? 40, po 40 une, a se është një farë kombinimi e kena bo. Hasa unë i 10, Fiza. Fiza. 10. Fiza, 10. Mirë po është një... Një sen që nuk... Si vjetë kasetën, në shti... Për mu nuk të bëmë kasetën, ma shumë, ma si vjetë. Po, mirë, e mjaftushme, do më thonë, projekti viti 3... Po, ma shumë me klikime, me klikime. Është program jashtëzakonshëm që... Ej! Po, bojnë a DVD-a, para më dëmi vetë në përshpia nuk kanë asë ku është tinë, kanë DVD-a kërkush. Kanë me shtinë. Kanë me shtinë. A me shtinë, po shumë mirë. Po, të qashtu të... If, së fivre... Gëm, a, kënajnë, a kënjetë me moqë shumë? A, jo dhe pak. Shukëria është të dveti të ambanis. E shukëria për të firë atje, shko? E, këm fjalli për mbërë, që hamomi për mbërë shukëria, unë e për të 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 të. Jam misioni që të e, që për masë që të jam. A për rritë që të va? Për pështë të veç, mërej bitë se rrujë mësejë që se në kuqë.